Gjatë këtyre ditëve të ngrohta vere, shumë prej qytetarëve zgjedhin të kalojnë vikendet në zonat e bukura të lumit Drin. Ata thonë se ato që kanë përjetuar bukuritë e këtij lumi e përshkruajnë si një vend të bukur që ofron një përvojë të paharruar. Lumi Drinit për ne është edhe bregdet, kom histori, jem lindë në Gjakov, këto kom, su këmë thonë shpia dytë, pëve për reakciona për shdo ditë ve, me gjithë familje, me nipa, me mesa. Zakonisht mundohemi marë, zakonisht në kohën e lirë, kujta kena për shamu vikendeve, për shkak që është edhe moti shumë i mirë, dhe është një loj freskimi që neve si njerëz minë zipresim ashtu në verën, mi shpëtëzun si ambiente, për dirësa i kena mundësip se jo. Më pëlqen pamja që është një shka veçan që du me thonë njerës ka dhe për vendeve tjera që vine vizitojen, po ashtu dhe ujo shumë i pastër dhe ka atë freskimin që na jep në këto ditë nxehtë, është i vetmi shërues për këto ditë që na kena nevojë tepër. Brigjet e Drinit kanë qenë destinacioni i ditëve të nxehta për vite me radhë, për shumë qytetarë të Gjakovës të cilët e shfrytëzojnë këtë vend për të freskuar e për të ikur nga vapa e verës.